Ndërtimi i rrugës së Arbrit do të përfundoj brenda mandatit të dytë të kësaj qeverie, kështu ka deklaruar kryeministri Edi Rama nga Dibra në një bashkëbisedim me qytetarët të këtij qarku. Sipas Ramës, Ministria e Transportit është duke diskutuar detajet e fundit të kontratës me firmën fituese dhe shumë shpejt do të nis puna. Përfundimi i rrugës së Arbrit u shpreh Rama do ta kthej Dibrën në një kohë poshtë Tiranës. Në projekt ne nuk kemi 17 kilometra, ne kemi 40 kilometra. Kemi edhe lidhjen e Klosit dhe të Burelit. Zotimi ynë që kjo rrugë të ndërtohet brenda këtij mandati është përfundimisht i garantuar nga një pamja e projektit teknik dhe nga një pamja e financimeve. Mbas ndërtimit të rrugës Arbrit, Dibra do të jetë faktikisht një lagje e madhe e Tiranës. Kryeministri ka sqaruar edhe qytetarët për alarmin se do të vënë sahate në puset që kanë hapur në banesat e tyre. Sipas Ramës, matësa do të jenë vetëm për ata që i përdorin puset për biznes. Nuk bëhet fjalë për puset familjare, ka puse industriale, ka fabrika uji që marrin ujë masivisht nga nën toka për ta tregtuar dhe nuk paguajnë kokrë legu. Ka rezorte turistike që furnizohen me ujë pusesh të ndërtuara enkas dhe nuk paguajnë kokrë legu. Kudo ku puset janë ndërtuar për vaditje në mungesë të sistemit vaditës të garantuar nga shteti, nuk bëhet llaf për vendosur taksa. Nga Dibra, kreu i ekzekutivit ka lënë dhe një premtim për gjithë prindër shqiptar, se në vitin 2018 të gjithë nxënësit nga klasa e parë deri në të katërt do t'i marrin librat falas për me një kusht. Do t'i japim librat falas për fëmijët nga klasa e parë deri në klasën e katërt. Falas komplet për gjithë fëmijët. Sigurisht që aty do të ketë një mekanizëm me një kusht që fëmija që i merë falas librat i dorëzon në fund vitit dhe merë falas tjera. Qeveria u shpreh kryeministri do të investojë edhe në rikonstruksionin e dhixhave të Dibrës dhe muzeut të Skënderbeut.